Pas ndeshjes dhe fitores bince, them kështu, të vllaznimit, jem me trajnerin kroat Branimir Pavic në një intervistë të shkurtër. Coach, first of all, congratulations for your win, your first win in the league since you came. Astonishing game from Emokbo. How did he help in this your first win? Well, he helped in a lot of ways, scoring, rebounding, playing defense. He has to be our leader, and this is why he is here, and hope that he will continue playing like that. Also, good game from Nichols, your new player. You're waiting the papers to finish for Mexico, I think, for Tivian. With these new players, do you think Vlasnimi can, I don't know, do you have hopes for playoff? No, we are thinking only one game at a time, so we will see after 9 games what will happen. First game we win. It's important win for us that now we are one win away from Pristina and Trepša, but we will see after 9 games what will happen. I mean, before you came in at Vlasnimi still is the last team on the table, but they were losing like with 10 or 15 points. And now you're winning in that comparison. It's the first game, and we make some changes at how we played today. This looks good at the game, and hope we'll play next game also like that. Okay, you said you're taking one game at a time. Lastly, do you think with Tivian you will get have the new players managed to get together in the team and play together? I hope they will. We cannot say what will happen in future, but how we work, how we practice, I hope that everybody will find their spot in the team and know their role. Well, congratulations, coach. In a short time with these new players, I'm imagining what you're going to do in the next few games. So it's going to be good to watch you. Thank you. Thanks. Thank you. Ishëm me trajnerin pra të Pavic, Branimir Pavic të Vlaznimit, kryesisht pra një fitore goxha bince, mund të them, edhe me lojtarët e ri që kanë ardhur. Tivian, si qëtash, është duke i pritur që ti përmirësohen dokumentacionit, ti regulohet pasi sot nuk mund ti të luaj kundër Prishtinës. Në anë tjetër, Emokbo pati me të vërtet një ndeshje mjaftë të mirë. Trajneri tha, është ende herët, nuk mund të mendojmë për play-offin, mbetët Vlaznimi skuadra e fundit, por do të marim ndeshje pas ndeshjes. Me gjitha të duke marë parasysh formën aktualit të fituesit të Kupës Prishtinës që ka pasur, që pas themi në këtë pas afatit të kalimtar të janarit, kanë qenë me të vërtet në formë të mirë, është fitore goxha domethënse. Në vazhdim të shkojmë edhe me asistentin Rashicën të Prishtinës, them që në fytyrën e tij përshon në shta një pak në atësi, andin, qëfar themi, ndoshta nuk e keni pritur një humbje kashtë të thellë për i bashkimit, për i Vlaznimit. Po, prej fillimit takimit të vërejt që ekipi Vlaznimit është më e motivum se ekipi unë, patën energji më të mirë, luftu më tepër, të ne u vërejt munges dëshirës për fitore për fillimit takimit, dhe asnjë një pelitore nuk e patën atë dëshirë nëse vullnetin për me luftu si do mësë në fazën e mbrojtjes, bë kena bo tepër lëshime, shumë gabime në fazën e mbrojtjes cilat i ke pejt cilave kena marë pik leta, si do mësë në vijin e fundit që kemi marë shumë shënime për tre pik, kurse në fazën e sulmit nuk kemi lujt për thoj se kurgjë asnjë aksion të rjedhë shumë dhe asnjë nuk ka pas levizje ze qarkullim të mirë topit, ka pas lujt individuali e cila paka shumë në ka dëmtu te i përgjat të rëtakimit. A ka ndikundështa dhe lodhja impenimi në kup, pasi Vlaznimi është eliminu më herët, pasaj disa lojtarë Prishtinës kanë qenë të impenjum edhe me përfaqësuesën, a ka ndikua ndështa dhe kjo fizikisht ndeshën e sotme? Me përfaqësuesë kanë qenë veç dy lojtarë. Ne jemi mundu me mbajtë stërvitje, mirë po kemi qenë pa palestrë, po vrapë se prapë ajo nuk është arsye. Është problem pas kupës me pas paus të e përgjatë, përdoj se gati 20 ditë, edhe gjatë atyre 20 ditëve nuk ka qenë motivi duhet të lojtarë për me mbajtë stërvitje. Do të thotë nuk mundë me thonë që ka qenë aspekti fizikë, kam pasur kohë të rikuperohë? Jo. Qëfar e ashme do të meni ndeshje pas ndeshjes, mbetet e hapu shpresa për playoff? Unë themë që jemi në pozitë të e për të pavulletshme në tabelë edhe duhet marri masa urgjentesht për arsye se nuk jam punë të mirë.
rezultatet me kësi forme nuk mujna me vazhdu. Do të me pas qasje ma serioze, sidomos nga gjithë ne, të fillu ndështa pe gjithve, edhe të përgatitemi për ndeshjet e radhës, të cilat nuk do të jenë as pak leta. Nuk do të miremi tash me kupën, kupa ka kalu, do të miremi me kampionatin në cilin nuk kemi pozitë mirë. E thatë shumë mirë, faleminderit për intervistën, andjen sukses në ndeshjet tashme. Ishim prallë me asistentin Rashica të Prishtinës, e thatë shumë mirë edhe asistentin Rashica që tani duhet ta tejkalojmë atë, Prishtina duhet ta tejkalon fitoren e kupës, duhet tani t'i kthehet Superligës. U pa në fytyrë në asistentin që ishte një dëshpërim nga kjo humbje, nuk e kam pritur një humbje të tillë, edhe po të mendonin për humbje pasi se cila skuadra para ndeshjes i mendon të dy opsionet. Nuk e kanë menduar një humbje të tillë nga Vllaznimi, që thash edhe më herët me trajnerin Pavic, Vllaznimi ka qenë deri vonë në skuadra që humbte me pikë dyshifrore diferencë, ndërsa sot fiton nga një skuadër që ka qenë me vërtet në formë mirë Prishtinën. Sidoqoftë do të shohim në ndeshjet e radhës të dyja skuadra çfarë do të na sjellin. Kjo e bën edhe më interesant vazhdimin e kampionatit të Superligës së basketbollit që transmetohet ekskluzivisht në kujtesa Sport deri në transmetimet e radhës. Mirëmbrëmje.